Hetuesit federal ende po vijojnë punën për të zbuluar motivin që shtyu Thomas Matthew Crooks të hapte zjarr ndaj mitingut zgjedhor ku po fliste ish presidenti amerikan Donald Trump në Pennsylvani. Në një fjalim nga zyra ovale mbrëmjen e së dielës, presidenti Joe Biden tha se motivet e agresorit ende nuk ishin të qarta dhe ju kërkoi amerikanëve të refuzonin dhunën e motivuar nga politika. Në Amerikë nuk ka vend për këtë formë dhune dhe as për ndonjë dhunë tjetër nuk ka përjashtime, nuk mund të lejojmë që kjo dhunë të bëhet normale. Retorika politike në këtë vend është nxehur së tepër. Për mi, është koha të ulim tensionet, u shpreh Biden. Ndërkohë, për Thomas Crooks nga Bethel Park i Pennsylvanis që u eliminua nga një snajperist i shërbimit sekret pasi hapi zjarr, kanë dalë detajet të tjera. Në banesën dhe automjetin e tij u gjetën materiale që përdoren për prodhimin e bombave. Ishte antar i një klubi lokal armësh FBI, po përpiqet të zbulojë nëse ai ishte një ekstremist i motivuar politikisht. Zyrtar të Departamentit të Drejtësisë thonë se hetuesit kanë telefonin e tij dhe po ekzaminojnë në laboratorin e FBI-së në Quantico të Virginias. Pasi mbaroi shkollën e mesme në qytetin e tij në 2022-shin, Crooks pati punuar si ndihmës kuzhine në një azil pranë Bethel Park. Mësuesit dhe bashkëmoshatarët e kanë përshkruar si të respektueshëm dhe të qetë, por ndërkohë kanë thënë se në shkollë ai ka qenë subjekt i bullizimit. Të njëjti mendim kanë darë dhe fëmijët e tij. Ishte një fëmijë që kurrë nuk fliste keq për askënd dhe kurrë nuk mund ta mendoje se mund të kryente një akt të tillë, u shpreh një fëmijë për korporatën britanike të transmetimeve. Mediat amerikane raportojnë se ai ishte një republikan i regjistruar, por ndërkohë në 2021-shin kishte dhuruar $15 për një grup liberal përmes platformës demokrate Act Blue. FBI bëri media se në llogaritë e tij në rrjetet sociale nuk ishte gjetur ndonjë gjuhë kërcënuese dhe as ndonjë të dhënë që vuante nga problemet e shëndetit mendor. Hetuesit federal besojnë se arma që përdori pati qenë bler nga jati, ndërkohë që për sulmin kishte vepruar i vetëm.